Sjelljet Europiane të vitit 2014 cilësohen si sjelljet europiane më mediatike deri tani për shkak të garës midis forcave politike për të fituar postin e presidentit të Komisionit Europian, por edhe ndryshimit të peisazhit politik që pritet të sjellin në Parlamentin Europian forcat politike europiane ekstremiste. 400 milion europian janë ftuar të votojnë në këto zgjedhje për 900 lista me 16.000 kandidat për 751 vende në Parlamentin Europian. Zgjedhjet europiane kanë filluar zyrtarisht sot me votimin në Hollandë dhe Mbretërinë e Bashkuar, vijuar nga votimi ditën e nesërme në Irlandë dhe në Republikën Çeke dhe të shtunën në Slovaki, ndërkohë që dita e më e rëndësishme e zgjedhjeve europiane është e diela 25 maj. Zgjedhjet europiane 2014 mund të quhen ndryshe edhe më euroskeptike. Ndaj liderët europian nuk kanë hezituar të përçojnë mesazhet e tyre. Ka gjithnjë diçka të përbashkët midis qytetarëve europian në nivel kombëtar. Ata e urrejnë Bashkimin Europian. Ata mendojnë se Bashkimi Europian është armiku i tyre, por kjo s'është e vërtetë. Jam i bindur, nëse Europa do t'i nështrohet logikës populiste dhe ekstremiste, ne do të shkojmë prapa, do të ketë një kthim në kaos dhe në luftë. Vetëm një Europë e fortë dhe e bashkuar mund të na mbrojë që nga efektet e mondializimit deri te ndryshimet klimatike. Pas luftës së dytë botërore ne i detyrohemi shumë botës, por që të luajmë rolin ton tani ne duhet të jemi të bashkuar. Lufta midis nesh sot është e pamendueshme, e pamundur, dhe kjo përbën dhe thelbin e kërkimit dhe synimit ton, synimi për paqe, për një të ardhme më të mirë, synimi për të ndërtuar Europën. Rezultatet paraprake do të fillojnë të shpallin të dielën nga sondazhet në 17 vende të Bashkimit Evropian, duke filluar nga ora 18 pasdite. Në orën 21 do të shpallin shifrat e pjesëmarrjes së zgjedhjeve në nivelin evropian. Janë 1200 media të akredituara për të ndjekur këto zgjedhje, nga ku 600 media vizive dhe 400 të shtypit të shkruar. 140 televizione europiane do të ndajnë direkt me ekranin e Parlamentit Evropian rezultatin zyrtar që pritet të shpallet të dielën në orën 23. May 2014.